Romeo acarohet me Eglen sepse ajo po i fut hundët në çdo vend dhe po flet shumë keq për të. Kjo sjellje e Eglës mund të ketë shkaktuar ndjenja të pakënaqësisë dhe irritimit të Romeos, duke e bërë atë të ndjehet në impresion dhe të humbas durimin. Është e kuptueshme që Romeo të ndjehet i frustruar nëse Egl po shkakton konflikte dhe po flet negativisht për të në mënyra të ndryshme. Në këtë situatë, duket se Romeo nuk e ka mëdhuruar sjelljen e Eglës dhe e konsideron atë si budallaqe. Ky lloj shprehje e tregon për një ndjenjë të thellë të zhgënjimit dhe pakënaqësisë nga veprimet e Eglës. Ndërkohë, kjo gjendje e tensionit midis tyre mund të sjellë përplasje dhe mosmarrëveshje të mëtejshme nëse nuk trajtohet me kujdes dhe respekt. Gjithashtu, ky moment mund të jetë një mundësi për të përjetuar reflektimin për të dy palët në mënyrë që të kuptojnë pikpamjet dhe ndjenjat e njëri tjetrit më mirë. Komunikimi i hapur dhe i sinqert mund të ndihmojë në zgjidhjen e konflikteve dhe në përmirësimin e marrëdhënies midis Romeos dhe Eglës. Në fund të fundit, ndërgjegjësia dhe aftësia për të kuptuar njëri tjetrin janë thelbësore për ndërtimin e marrëdhënieve të qëndrueshme dhe të shëndetshme.